Zoti Kastrati, këto janë përvojat? Po, shumë është e vërtetë, këto është atë visori, deri tash. Po, plus kësha me shtu, sepse në Evropë, procesi edhe sistemi punës është komplet ndryshe prej Kosovës. Atje respektohet orari, respektohet datat, respektohet pushimet. Edhe nëse një punëtor faktikisht, ma shumë se gjysë orës që pëtë visori nuk ka pauzë, pra aso dëshme nda a e ki për cigare, a për çka. Telefoni me vetit nuk matë, do për thonë puna, edhe orari punët të respektohet shumë. Që ja është ato që e bënë Evropën edhe efikase edhe sukseshme. Këta që nuk po e zhejnë vetën pra fasadera që u përmendën, ka pas raste shumë që shkojnë dhe pastaj kthehen duke thënë nuk shkojnë më asnjëherë. Po, unë kom pas raste bile kohën e fundit, më ka ra me u thu shpesh, sepse kom punu që 2 vite atje, edhe në aeroplan kemi pas këtu... Po starojmë, ju keni punuar për kompani kosovare në Gjermani. Po, po, pa tjetër. Do më thonë, si dhe shumë si për ma si e shqiptar, kosovarës cilë kanë fillu edhe kanë kryu firma shumë sukseshme dhe shumë stabile. Normal, kanë kryu edhe punëtorë ndryshëm, qofshën ata të Evropës apo edhe të vendeve të Balkanit, kanë pas nevoj për punëtorë. Ne kemi edhe ndërmjësu kështët me, dhe përton, për mes profilën ndryshme, ju kemi mundësu qasja atje të punës. Edhe ata, faktikisht, ju kanë mundësu atë, mirë po pas në një rast, për shumë, 15 vetë kanë shku, për 3, mbrenda 3 mujve, 7 vetë jënë këti. Edhe kanë betë disa tjerë, cilë janë që 2 vite, edhe ata për një kohë shkurt, pas bisedave që i kemi, sa, dojnë më këti. Arsyeja është, një është lartësia, 2, sistemi social, dhe më tonë socializimi është shumë i fështirë, veç në mes shqiptarve, dhere sa edhe mali për atë dhe është haloma i madhë. Edhe mënyra e atesës, se e mësu me dollë me pi kafën sa ardojnë, edhe këtë të thështë telefon këtu, ka ku me njerë me dollë. Për dhere sa atje, dhe dollë i mas 3 muje, s'ka problemin që i ka qëra, të zakëtën me një herë. So i gatshë me jetu atjetë, nuk ka problem, kime jetu mirë. Zënja Shala, ju përvoj shumë gjartë si përmarse. Unë nuk kom qenë jashtë. Dhe keni parë shumë edhe diasporën tonë, por edhe të tjere, kompani që funksionojnë, jo vetëm kosovarës, shqiptari jashtë, po edhe kompani të mëdha botërore. Adriatik, është mirë që me marë në fund po liberalizohen vizat, sepse mendoj që të rritë tanë kanë qenë privuar prej një lirie bazike, edhe për vite tana, nështë sidomos masi që u liberalizun shumica e rajonit prej viti 2019,